Më ngërë mundja se duhet tjetë thjesht për ty, që të thua shë hiqë dorë. As kujtë nuk i bëhe i vonë për mua më parë. Dhe unë thjesht përpiqesh atë mos e vrisja shumë mundja. Por prap ishte shumë e ashpër. Arrita të mendoja se nuk ishte vend për mua në këtë botë. Por unë, akoma, arrita që të gjesh shok. Vazhdova të përpiqesh, nuk u tërhoqa për asnjë çaste. Gjëra të mira më ndodhen. Kur ti je dorë, ëndrat e tua dhe gjithçka tjetër, zhduket përgjithmonë.